Ndërkohë, një tjetër çështje keti sa i përket dosjes për tragjedinë e Gërdecit. Çfarë ka ndodhur sot në seancën ndaj ish-ministrit të mbrojtjes Fatmir Mediu? Atyre kjo çështje po merë një zhvillim të ritashmë që prokuroria posaçme, por edhe gjykata, kam pranuar si palë në proces familjar të viktimave, janë 290 persona në listë, por avokati i tyre ka paraqitur një prokur për 109 persona. Pra i ka pretenduar Dorian Matlia, ka pretenduar në seancën e sotme që krahas Zamira Durdës dhe persona të tjera, ai ka dhe 109 persona për të cilët ka një prokur të siguruar prej tij që në vitet 2011-2013 që i ka përfaqësuar në procesin më parshëm dhe këtë prokur ai e ka paraqitur dhe në seancën e sotme. Kjo ka hasur në kundërshtimin e avokatëve të zotit Mediu, të cilët kanë kërkuar të mos pranohet pasi është një prokuror e vjetër dhe nuk mund të merret parasysh kur ka kaluar një kohë gjatë nga sigurimi i kësaj prokurore, ndërkohë që dhe prokurorët kanë kërkuar kohë që të njihen me këtë prokuror dhe të më pas të japin mendimin e tyre nëse do të pranohen apo jo 109 personat me prokuror të paraqitur nga ana e avokatit Matlia. Pra kjo ka qenë ajo procedurë që është ndjekur ditën e sotme në lidhje me personat e tretë që janë pjesë të këtij procesi, që janë të viktima ose dhe familjarë të viktimave të tragjedisë së Gërdecit, të cilët do të jenë në rolin e viktimës. Pra seanca e radhës është lënë në datën 7 korrik për të vendosur dhe për të dhe prokuroria të japi një vlerësim të saj në lidhje me prokurorin e paraqitur nga avokati Matlia, i cila është një prokuror mbi 10 vjeçare. Mirë, faleminderit Keti Banushi për raportimin, për gjitha detajet që ndave me ne.